Përshëndetje të gjithëve dhe unë sot ndjehem shumë e privilegjuar që t'jap lajmin e mirë për të gjithë punonjësit e sistemit ton arsimor para universitar. Në mbledhjen e qeverisë sot ne finalizuam angazhimin që kemi ndërmarrë që në fund të vitit kaluar kur miratuam buxhetin për vitin 2022. Konkretisht angazhimi për rritjen me 6% të pagave të gjithë punonjësve të sistemit të arsimit para universitar. Në total janë 36.700 punonjës që do të përfitojnë nga rritja e pagave që prej datës 1 korrik, ku vlen të theksoj që për herë të parë në këto vitet e fundit, po rritet edhe paga e punonjësve psikosocial dhe të oficerve të sigurisë. Ashtu si kurse do të rritet paga e gjithë mësuesve, mësuesve ndimës, mësuesve të shkollave profesionale, do të rriten pagat e punonjësve të sistemit arsimor, të sistemit para shkollor, pra të gjithë edukatoret e kopshteve, ashtu si kurse të gjithë punonjësit e konvikteve, por edhe të qëndrave kulturore të fëmijëve në të gjitha bashkitë e vendit. Gjithashtu dua të theksoj që do të ketë një rritje edhe për orët suplementare të mësuesve. Pra, që prej vitit 2017, sot, po rriten, pagat e ndjes, po rriten me 10% shtesa e pagës e orës suplementare për të gjithë mësuesit. Dua të theksoj që në mandatin e kaluar, pagat e punonjësve të sistemit arsimor parauniversitar janë rritur me 32%, ndërkohë që angazhimi ynë për këtë mandat është 40%. Pra po fillojmë me pagën 6% këtë vit, por rritja do të vazhdoj të jetë progresive dhe në fund të vitit 2025 për të gjithë punonjësit e arsimit para universitar, ne do të kemi rritje pagash në total 40%. Ndërkohë që vlerësimi ynë për mësuesit, vlerësimi me dinjitet, nuk mjaftohet vetëm tek rritja e pagave, por sigurisht edhe në të gjitha aspektet e tjera të punës tyre, duke filluar që nga punësimi me meritokraci, në përmjet portalit Mësues për Shqiprin, e po ashtu në përmjet rritjes së tyre profesionale, trajnimeve, kualifikimeve të vazhdueshme, si dhe përmirësimit të kushteve të punës. Ne po investojmë çdo ditë në infrastrukturën shkollore për të patur kushte sa më të mira dhe shërbime sa më të mira për nxënësit tan rreth parë, por edhe kushte sa më të mira për mësuesit. Kështu që ju uroj të gjithë mësuesve shumë suksese dhe i falenderoj, shpreh respektin, vlerësimin ton maksimal për punën e tyre të palodhur. Faleminderit.